të dua e qofsha me ty në të dy botët. Ma hobin. E, Lola. E vërtet është që më ka njek me buk. Ka ka shku. Fërë në kom që kom hongër shumë i vogël. Dhe më thonë gjithmonë, ku që lëshë, dhe më thonë, a që lëshë atë ashtu lujve dhe shka, dhe më thonë, vëqëm vikë këtoba e bukës direkt në gojë, si i vogër, këpëtot, edhe tu e rritë, kër bëshë atë shka, më dhe ke pëse për e shto, dhe shahaj ta ma të jam, dhe në që kështë atë që u pata mësu pisojna me ongër, që gjithmonë këm pasë shefa e më thonë. E tash, për me një këtë dytë edhe frontin, edhe pëse frontin jam vetë ma shumë, për gujerilin më ka lëzë pak ma shumë.